nga qindra mijëra euro deri në miliona. Deklaratat pasurore të deputetëve tregojnë shifra të mëdha në pasurinë e politikanëve. Në listën e 10 deputetëve me pasurinë më të lartë të deklaruar ka edhe emra nga Tetova e Gostivari. Në krye të listës qëndron Ismail Jahovski me të paktën 2.287.000 euro, ndërsa i dyti është Menduk Thaçi me 1.230.000 euro. Në vendin e tretë renditet Venko Filipçe me 850.659 euro, pasuar nga Gjorgji Asajkovski me 802.801 euro. Më pas vjen Dimitar Kovacevski me 645.945 euro, ndërsa Goran Misovski ka deklaruar 596.940 euro. Në listë janë edhe Monika Zajkova me rreth 582.000 euro dhe Halil Snopçe me 550.000 euro. Dy vendet e fundit në këtë listë i mbajnë Ilir Hasani me 451.538 euro dhe Bejxhan Ilyas me 430.000 euro. Në kuadër të 10 së parë, në të dhënat e publikuara figurojnë edhe Ilir Demiri me 406.497 euro, Fatmir Bytyqi me 400.980 euro, Olga Lozanovska me 387.782 euro dhe Petar Istejski me 376.406 euro. Megjithatë këto shuma nuk paraqesin domosdoshmërisht pasurinë neto të deputetëve, pasi në deklaratat pasurore përfshihen edhe pasuritë e familjarëve, ndërsa për disa prona dhe mjete financiare nuk është shënuar vlera. Të dhënat e lartë përmendura janë pjesë analizës së Qendrës për Gazetari Investigative Shkup, megjithatë këto shuma nuk paraqesin domosdoshmërisht pasurinë neto të deputetëve, pasi në deklaratat pasurore përfshihen edhe pasuritë e familjarëve, ndërsa për disa prona dhe mjete financiare nuk është shënuar vlera.